Shi, ku është të dashtun, qysh e një ajni mirë, au mërzit shumë, se s'na keni pa ka herë, dëmë thonë se e patëm një histori shumë gjatë prej shalës së Lipjanit, të një lajmet, të një motin e në nisën me ardha ankesat, po na mungon erza në ekran, pse që ka gjatë keni shu histori e lajme, se shohim, e kështu me radhë. Po, këtu... Ja ku jam. Ja ku është Erza, e këtu bashkë me Erzën, e kemi edhe një mysafir, kemi këtu Greg Moran, që e ka kriju, është autor i dokumentarit Scaling Across Borders, një dokumentar për Kosovën, 6 epizoda do t'jenë për Kosovën sezoni parë. Po tash flasim bashkë me të, do të flasim në gjuhën angleze, si që ja bojmë gjithmonë me mysafir të huj, edhe unë do të provoj të përkthej, të përmledhi, do më thonë se çka po thot mysafiri. So, pja fillojmë me njëherë. Good morning and welcome. Yeah, thanks for having me. It's great to be here. So, let's start from the beginning. How did the idea start and what's your connection to Kosovo? Yeah, so actually multiple connections to Kosovo. Started probably coming here about 18 months ago, actually just more business related. Was working with a company here, was doing more and more, and got, they had invited me over to come visit, and so I came. And it was actually kind of just a irony. I said to my business partner, who was a former U.S. Navy SEAL, and said, hey, we got invited over to Kosovo. I actually didn't realize that he had served in Kosovo during the war. And I said, we should make the trip. He said, yeah, I've been to Kosovo. And, he certainly had been to Kosovo, but just not under those circumstances. So, so that was actually my connection. We came here and just really, fell in love with the place and the people and the culture and everything about it, and got very involved. E pyeta, do të thonë, çfarë lidhje e ka me Kosovën edhe si ka fillu, do të thonë, puna në këtë dokumentar, tregoj që bashkë me bashkëpunëtorin e tij në biznes, do të thonë partnerin e tij afarist, e kanë diskutuar ardhjen në Kosovë, po para 18 muajve ka ardhur për herë të parë, po ma vonë ka marrë vesh që bashkëpunëtori i tij, partneri i tij i biznesit ka qenë në Kosovë dhe ka shërbyer si ushtar i Amerikës në Kosovë. Edhe kur kanë ardhur këtu pastaj më njerë ka rënë dashni me Kosovën, e i ka pëlqyer vendi, edhe pastaj ka ardhur dhe ideja të krijimi i filmit. So that's where the idea came to do the film. So you have a previous background in filmmaking? Zero. Zero. I have a previous background in watching documentaries on Netflix. Okay. That's my filmmaking experience. E pyeta ka do të thonë historik të punës së tij më hershme me filmin, tha jo nuk kam, do të thonë zero, po tha veç kam pa shumë filma, edhe ky është do të thonë autor dhe producent, do të thonë jo regjisor i filmit. And what message do you want to deliver to the international audience through this documentary about Kosovo? Kosovo globally is not nearly as known as it should be. And the story of Kosovo has largely stopped, I think, internationally, especially in the business world, after the war. And the perception is often that there's still it's not safe, or there's still some kind of a war, which is obviously not the case. So the message we want to deliver with this is, it's safe, it's an incredible place to visit, it's an incredible place to invest, it's an incredible place to hire talent. And that's what we want to deliver with this. Erza e pyeti se çfarë mesazhi dënë me përçu përmes këtij dokumentari ndërkombëtarisht. Edhe Greg po thotë që Kosova nuk njihet atë sa duhet të njihet, do të thonë as afër, prej atë sa duhet të njihet botërisht, se prej që ka përfunduar lufta, do të thonë edhe ka dalë prej lajmeve dhe nuk është shumë në për lajme ndërkombëtare dhe ka mbet përshtypja që në Kosova është e pasigurt me investu, do të thonë ka konflikt këtu etj, ka mbet çajo përshtypje, edhe për këtë arsye kemi dojmë me përçu një mesazh që Kosova është shumë e sigurt, është shumë e hapur për bashkëpunim, shumë e hapur për investime. So here it doesn't mean that no news is good news. Since the perception has remained that it's still a conflictuous and it can in turbulent place. That's the perception, but it's very far from the reality, right? And I think the perception is probably somewhere in between. There's still some kind of a war going on to just forgot about it.
And that's what we wanted to change with this. Because it's a story, the story of Kosovo is one that should be told internationally. And people should understand the opportunity that exists here. But they haven't. And it's largely because there's that lack of a brand. And that's what we wanted to really tell, was a very different story of what was happening here. Yeah. Është një rrëfim, Kosova është një rrëfim që duhet të tregohet, do të thonë se I përsëritëm do sa edhe më herët që I përmendëm, është një rrëfim që duhet të tregohet, duhet të rrëfehet, do të thonë për mundësitë që I ofron, për gjithkon që është nga jashtë, edhe don me ardh, s'pako edhe me vizitu, po edhe me investu në Kosovë, edhe I mungon një farë lloj imazhi I kurum, se tash në anglisht quhet brandim, po e përdorim edhe në gjuhën shqipe, brandim si një imazh I kurum, I ndrequr, I, do të thonë, publikimit edhe publicitetit pozitiv për Kosovën. I think until now the only branding, sort of the biggest branding that we had was the Sunny Hill Festival through Dua Lipa, Rita Ora, when they're mentioned that they are from Kosovo, and a few other artists that have almost reached 1 billion views on YouTube. Absolutely. The music scene, the culture, the nightlife, all of that is out there, and certainly. Does that feature in the documentary? A little bit, yeah, we do. In one of our episodes, we talk actually quite a bit about that. Not only the nightlife and the music scene, but also the culinary scene, the food scene here is just. It's incredible. Every time I'm here, I go back 10 pounds heavier than I was. Oh, okay. I need to stop doing. No, I don't want to stop coming here. I just need to stop going home 10 pounds heavier. Okay. And we do talk quite a bit about that. E përmendëm edhe ndikimin e muzikës, si deri tash pas luftës, do të thonë ndikimi më I madh ndërkombëtarisht si brandim, si publicitet I Kosovës kanë qenë muzikantë, artistat si Dua Lipa, Rita Ora, po edhe muzikantë të tjerë që kanë arrit gati 1 miliard shikime, klikime në YouTube. Edhe pyeta përmenden edhe këto sene në dokumentar, tha po ka epizoda që merren me çështjen e muzikës, po edhe me jetën e natës, po edhe me gastronominë, do të thonë edhe përvojën që në restoranet e Kosovës, po tërgojnë edhe për vete se sa kthehet, do të thonë në shëbapri I Kosovës shton peshë, shton killa për shkak të ushqimit që I doket shumë I shijshëm. You've already invested in Kosovo through your company Outsourcing. That's right. How do you see the potential, how it's going? Oh, it's amazing. I have companies in different parts of the world that I've invested in, a number of businesses. Our company in Kosovo is the fastest growing company we have anywhere in the world right now. It's better going than you expected here, or? We had high expectations, but it's even exceeded that. But it truly is because what outsourcing offers is access to the incredible talent that's here. And these are, software engineers and senior level sales people and marketing people and finance professionals and things like that. And the reason it's gone so well is it's US companies primarily that are hiring these people. And they're seeing what we saw in what we talk about in the documentary. They're seeing the same thing, that the talent, the youth, and the ambition and the energy are just incredible. So that's what's growing the company. Ta shtrëgoj për përvojën e tij personale si afarist me kompaninë e tij që e ka edhe në Kosovë, Outsourcing, po që e ka edhe në shtete të tjera dhe që ka rritje shumë të madhe. Kjo kompania, pjesa e kompanisë që operon në Kosovë ka rritje më të madhe edhe në shtete të tjera. Heza e pyetja ka pas pritje që ka me pas kësi rritje, tha pritje ka pas. Po prapë se prapë do të thonë është ato. I ka kalu edhe ato. Edhe prapë se prapë i kalu pritshmëritë që I kanë pas fillimisht për shkak të talentit që është këtu dhe që mundet më shfrytëzu shumë lehtë prej një kompanie siç është kompania e tij, një kompani amerikane. So, the episodes, when are they going to air? What's the schedule and where can people watch them? Yep, so it's on YouTube. It will premiere tonight at 6 p.m. CET here. And then every week there are 6 episodes that we're doing on Kosovo in the first season of Scaling Across Borders. First episode airs tonight, and then each episode each week for the next 6 weeks. So
probably every Thursday night between now and the next 6 weeks. E pyeta pra ku ka mu shfaq dokumentari edhe qysh munden me pa njerëzit, tha ka mu shfaq në ora 6 në mramje, sonte, me kohë tonë, dhe më thënë me kohën qendrore evropiane, në ora 6 në mramje, pra në ora 18 do t'jetë premiera në YouTube. But how can people find it? Like what they should write on their YouTube channel? Yep, just scaling across borders. App. Just go to, easiest way to find it is go to YouTube and just search scaling across borders. Okay, e keni emrin këtu poshtë tash qesim që të emrin e dokumentarit, nëse shkruni Scaling Across Borders, atëherë ju del dokumentari në ora 6 në mramje, edhe çdo javë do të shfaqet epizodi i ri, se janë 6 epizode. How long is an episode? About 20 minutes. 20 minuta do më thoni ka një epizod, edhe ata mundeni me këshyr çdo javë, pra çdo të enjtë tash e kanë plan, me shfaq dokumentarin, sonte premiera në ora 18, Scaling Across Borders. And if anybody actually, if they want to go to the channel today before it goes live, they can just subscribe on the channel and then they'll get notified as soon as the first episode. Is the same name? Same name. Yep, Scaling Across Borders. Scaling. Atëras borders, kishtë thonë tash Eldonita. Which countries are next in line for the next chapters? So some countries from Western Balkans, or yep. So our next stop is actually Colombia. So not the Balkans, but we're off to Colombia next because it shares a lot of the same. The story of Colombia shares a lot of the same characteristics as the story of Kosovo. There's a perception of what it is, and then there's the reality of what it is. And we want to show the reality of what it is and break the perception. And so Colombia next, and that'll be in the spring. Cili shtet do t'jetë i ardhshëm, e pyeti Erza, tha që shteti i ardhshëm do t'jetë Kolumbia, pasi që i ka karakteristikat e ngjashme me Kosovën në aspektin që perceptohet, domethënë përshtypja për këtë shtet është tjetër, derisa shteti kur futesh brenda dhe njofton tamam si duhet shtetin, atëherë shteti ofron diçka tjetër dhe ofron mundësi ngjashme si Kosova, domethënë është shumë gjendja më pozitive se sa që njerëzit e kanë përshtypjen nga jashtë. I think, yeah. So after Colombia, do you have plans, or you go by? We'll keep going. We're not sure where we're going to go after Colombia, but we'll probably do 2 seasons a year, 2 to 3 seasons a year. So after Colombia, we don't have number 3 lined up. So if anybody has a good idea, go to the YouTube channel and leave it in the comments. We'd love to get as many ideas as we can. We've had a bunch of really interesting ones already come in, so we'll see where we end up after Colombia. Pas Kolumbis, do më thonë, nuk e din njerë në çfarë shtetit do të vazhdojnë, po nëse ka dikush ndonjë ide, mund të më futë edhe në kanalin e tyre në YouTube, të Scaling Across Borders, kur e sheh edhe dokumentarin e sotëm, edhe me propozu diçka të re. The premiere will be also shown at the hotel in Pristina, right? Yeah, we're having a live premiere event that will be tonight, and we're actually going to live stream the premiere. Okay. So on the YouTube channel, you'll be able to actually watch the premiere and watch the event in real time tonight. The keynote speeches and stuff. So yeah. It's at Courtyard, është në hotelin Courtyard të Marriotit në Prishtinë, të hotelit Marriott në Prishtinë. Sonte në orat 18 gjithashtu do të jetë live edhe transmetimi i shfaqjes premierës që bëhet me publik në Courtyard by Marriott Hotel. And one last question. Sure. What impressed you during the filming process here? What didn't you expect to see here? Oh, the way that the country embraced it, the way that the people, our guests, it was so easy to get people involved. And this was not, there were other countries, I'm not referring to Colombia, but there were other countries we looked at that was not the case. But what happened in Kosovo was just this immediate embrace of the idea. Our guests that people will see in every episode embraced it. The government, it really became just this thing that people rallied around, and it was amazing to see that. I wouldn't say I didn't expect it,
but it was heartwarming to see it, for sure. So in other places, people are like partial to being filmed and more, or opening their doors to a film crew. Yeah, I think in other places there was in other places we've seen, because this was the first season, we saw in other places a little bit of skepticism that, what is this? Why are you doing this? That did not happen here. Okay. And it was an immediate embrace of, this is a story that needs to be told, let's go tell it. And that's what we needed to make this first season a success. It needed not only what we were going to do, but what the people of the country, what the country itself was going to do to get behind it. And it was immediate, and it was overwhelming, and it continues to be. We have 400,000 views on the trailer so far, and if you look at that, that's mostly Kosovo. Yeah. It's and diaspora. Yeah. I mean, it really is amazing. E pyeti Erza se çka do të thënë, çka ke pa diçka që të ka lënë përshtypje gjatë xhirimit, tha kom pa çat sa kanë qenë njerëz të hapun për me qenë pjesë e dokumentarit, edhe të hapun, edhe sa ju ka pëlqyer, kanë qenë pozitiv ndaj idesë që në disa vende tjera nuk e kemi pa, domethënë që ka qenë shumë të hapun me ja qel dyrt edhe kamerave dhe ekipit filmik, kështu që çaja më ka pëlqyer, tha, plus edhe videoja promocionale, pra trailer që i thojnë në gjuhën angleze, traileri ka pas diku rreth 400.000 views, 400.000 shikime, kështu që shumica prej tyre janë kosovar, kështu që ka pas interesim të madh, domethënë që me qenë pjesë e kësaj historie që e promovon Kosovën në mënyrë pozitive. Kjo më duket, sikur dashnë tash këto se përmendëm, po veç komenti jemi na ka mbetë edhe prej viteve të 90-ta ku e kemi ditë që si dalim në përlajmin dokumentarin, në çfarë mënyre paraqitemi, atëherë ka ndikim shumë të madh në fatin ton në çlirim, në të vërtetë, si Kosovë. I just mentioned that during the 90s we were very sensitive of how we were being portrayed by the outside world, because as soon as we got into the news, international media, we were sort of happy that somebody's talking about our issue, because we were fighting for independence. Right. And we wanted to be liberated, so we're still very sensitive for recognition processes, being part of the UN and being part of the EU, very sensitive towards how the world sees us, and we react to that very positively and openly to improve our image, because we want to be part of and we want to have full recognition from all states and be a full member of the UN. That's right. And hopefully in some small way this will help. You know, yes. And that's, I think it will. It will. Yep. Good. Dhe thonë edhe tha, shpresoj që në një mënyrë do të ndihmoj kjo që Kosova të ketë më shumë njohje ndërkombëtare, po edhe përfundimisht, do të thonë që është qëllimi jon kryesor, me qenë pjesë antar me të drejta të plota në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Dhe besoj që ky dokumentar do të ndikoj shumë mirë në këtë aspekt. Thank you very much. Oh, thank you. Glad to be here. It went really fast. Although we spent like more than 20 minutes, I think, in the interview. So, as they say, time flies when you're having fun, but time is limited on TV. Kështu që koha është e kufizuar me tash, se iku shumë shpejt. Veç ta falenderojmë edhe Spitalin Olive, shikues të dashur, që e kanë shërbimin e rezonancës MRI, domethënë rezonancën më të fuqishme në rajon. Spitali Olive gjithashtu ofron shërbim pediatrik 24 orësh edhe emergjent 24 orësh. E na e falenderojmë edhe Telkosin, dashni në lidhje të parë, ju falenderojmë edhe juve që keni qëndruar me neve për gjatë këtyre 2 orëve, me diskutime që i patëm në pjesën e parë të emisionit, me storje edhe me mysafirin tashmë në fund të emisionit. Dita sot do të ketë me temperatura jo shumë të larta, vranësira, kujdesuni për veten, e na shihemi prapë nesër në ora 7:00 këtu në studion e Herët. Falet atë.